Mirëmbrëma 8-5 nga unë dhe Amarildo. Mirëmbrëma. Amarildo, na ka ikë kjo lufta e Iranit me Shtetet e Bashkuara për shalësh dhe se kemi kuptuar, domethënë, edhe se kemi komentuar luftë e largët, ndërkohë aty vriten njerëz, ne rehat këtu në Europë, po edhe Albini e çoi për herë të tretë Kosovën në zgjedhje. Qefi mo. Ato vetëm zgjedhje bëjnë. Po pra, më duket si punë ati gjuetarit me Ariun, Dhe duket pas ka qefi. Disa thonë si nuk morëm demokracinë e Kosovës, bëjmë vetëm zgjedhje, se aty qesin shpejt, vetëm qeverinë, ato i qesin për 5 minuta rezultatet, ose mrena ditës. Digur se të ashti ja kanë marrë dorë. 4 vjetë për të bojë qeverinë. Po mirë, unë them që këtë radhë me Edi Ramën mos ashtu se bet fjalë të marrin numër edhe 3 deputet. Kështu që them që më mirë mos kalojnë në zgjedhje këtu në Shqipëri. Në kod, po tash shqiptarët duke pa se çfarë ndodh në Iran. Normalisht ne nuk duhet bëjmë fare zgjedhje. Kush do me ne aty, po doni bonin e grup bashk, se siç e shef, qeveritë s'kan asnjë lloj gjoje në dorë. Ja. Mo. Ja. Këto janë vetëm për zhurmë parlament. Bëj mjaft e kemi zhurmën në për panele. Ja. Çfarë çon parlament? Jo vetëm kaq. Hiq ato lekët ja japim se na i duan për raketa amerikane edhe izraelitët gjyna ne. Sepse është po dhe buxheti 5% i asaj i Po prandaj kërkon 5% është bërë i ushtrisë, se për çana duhet na konkretisht se për çana na hyn punë. Po mirë, ne jemi me Iranin, jemi me kundër Iranit, apo jo? Ore, madje Trumpi kishte thënë ore, po një shqiptarëve mbledh në rrap flasun i pari. Po ajo ishte problemi, ishte momenti kur këta gjujnë, edhe mas i vrasin edhe 150 kalamaj. Edhe 160 më duket, 160 kalamaj goza nga 8 deri në 12 vjeç. Edhe akoma s'kishin dalë në konferencë shtypi, është hape. Nuk asnjëri s'kishte thonë as jemi në luftë me Iran as gjë. Ka për hudh bombat aty, me atë bismillah po e themi nëse mos di fjalë tjetër se si e kanë ato në gjuhën hebreje që e nisim shqyqyr me këto kalamaj të këto gjona. Edhe amerikanë që si bi, edhe Netanyahu kuptohemi nuk do të me dali parë sa e kishte përgatit për para, e kishte përgatit si quhet bisedën për shtyp, fjalën për shtyp. Fjalimin për shtyp e kishte përgatit e ka 12 vjet mira që e kishte përgatit. Problemi ishte që si alete turpi ose ideja që duhet të ishte Trumpi i pari. Apo jo? Normal. Ku shefa i del gatjen si qeveria shqiptare, kishte foli Edi i pari. Edi kishte shpall, po prit më shok. Do boj treti çdo i pari. O i dyti pak. Po ju i dyti se lete, se i dyti ja kishte hudh bombën në ati. Nëse edhe Edi banes gjodhi i pari, a me lenat budallën, a më këto. Po që i doli ke kjo telegrame, si s'na dalin në ato, i doli ka full njoni nga Shqipëria i pari. Edi, të bëjmë luftë Iranit. Edhe për Azerbajxhanit. Aja Azerbajxhani s'kishte folë la? Jo, s'ka folë, flet ky, ç'pun ka Azerbajxhani më folë. Kështu që ne jemi në rregull. Shiko, duke qenë se jemi dhe rahat. Na rritet s'na kapin raketa. Po ata mujahidinët si harxojnë raketat me ne. Po ç'at ti harxojnë raketat me ne, po ç'at ti harxosh? E këtë kam menduar. Po ç'at ti harxosh? Ato mujahidinët s'u punë asnjërit. Ato kishin bërë qeverinë ata. Po nuk ja dolin pa të punë kanë ata. Atë punë kanë ata. O do bëjnë qeverinë, o do na vjedhin neve dhënat. Adresat e këto budalliqet, këtë punë kanë se kanë ai gjë për të marrë ata. Imagjino ti gjithë ditën aty, aha pi, diell dynjoja, siç është kohë në Shqipëri. Edhe Irani për çfarë do na gjujnë, vetëm e pas lut menç. Si mendon ti vazhdon gjatë kjo luftë? Sepse më duket se e kanë marrë çik lehtë. Irani nuk është as Afganistani, nuk është as Iraku.
E kam dëgjuar shumë herë këtë shprehje dhe është shumë e drejtë kjo. Ajo që mund të them me seriozitet më të madh është aty po ndahet civilizimi. Aty po ndahet ardhmja e civilizimit botror. Domethënë Irani terrorist dhe ne demokrat. E marrin si dush njerëz, po aty po ndahet e ardhmja e civilizimit botror. Pra, e kemi thënë dhe në emisione tjera që Irani, nëse do bie Irani, natyrisht radhën e ka Rusia, sepse Rusia është përgatitur përpara, po nga jetë dorë, dhe pastaj Kina është kollaj, sepse e bën komplet rrëthimin. Po e bën komplet rrëthimin. Mjafton ti bllokosh si mund të them lëndën e parë, siç na e bën neve. Ne kemi në eksperiencën, ne jemi më ekspert se këta. Bllokoj lëndën e parë, bllokoj tregtin Kutshesi, sepse po ta shikojmë, ndoshta ja vlen kjo analizë, po ta shikojmë, çfarë po ndodh konkretisht, që mos shkojmë ke Iran, çfarë po ndodh? Po krijohet baza e kolonive, pra çukur përpara i thonin për shkakun që ju jeni miq tani, ne jemi këtu, tash i thonin ti e koloni, ti 5%, po do marrësh dhe mujahedinët, ti tjetri 5%, po do bish dhe ca aeroplan mbajtëse atje. Është troç fare, ti s'ke për të shit atje, do shesësh këtu. Vazhdo, jo thuje. Jo, më kujtu ajo... Se kam gjatur. Se kam po analizë gjatë. Trumpi ishte përpara derës banjës Air Force One, që tha jam djem shumë të mirë, Venezuela do bashkunoj me ne, do në japin naftën, do ashtu, ka bëku, edhe në këtë kohë ai i tregtis, sekretari i tregtis po dilte nga baja, se kanë edhe alumin, do ju marrin dhe alumin dhe bakën. Po ishte menu më mirë se edhe kishte shkun, ishte okej, por nejse. Pra, ajo që po them, është... Jo, veç se neve na e morëm, ne zbërtitëm fare. Po s'kej, ne të morëm e kishim, ne që na japin tash. A na dhanë këto lekët për të bo rrugët. Ku na i dhanë lekët do t'i pagu shumë dhe ti, ku të dhanë lekët? Po i mund kena për pagu se s'kena nga i morim edhe ne morë burë, po që na i dhanë. Na i dhanë më qarë do na morin, nes na kanë lonë. Po kush dhe japi? Ku dhe i morë që dhe japi? Po s'kema i kemi shqit gjitha. Po i me ato që mbledh nga taksa. Po pa tjetër me ato nuk diskutohet. Po vjet dita e asaj, ma e kuptohet se ku jemi apo jo. Jo ma e qametit e që këtyre zionisëve do ju vi Mesia, nga 2800 sklever për person sa në ta, 12 milion, qofse ne, unë e ti bëjmë për sklever, jo, s'bëjmë se na kanë rapë. Atëre ne do hapim kraun, kemi atë gropën që na kanë caktu, kush e di ku na kanë caktu. Megjithëse këta të binë dhe atë djegjes, është më rahat, mos zej shumë vend në për atë. Ose ana tjetër që mendon për shembull se e diti që për shumë ushtarakët amerikanë, shumë nga ushtarakët amerikanë, ju kanë thënë ushtarëve që ju jeni, si më thëmë, ushtarët e Krishtit dhe është momenti i Armagedonit, që pas kësaj dhe Krishtit. Pra janë dy fe, se s'ke që e thu tjera, prallë tjetër Amerikanëve, se këto nuk po të regojnë mu as pralla. Këto dy kanë ngellë si pralla, edhe ja qënë, kush ti haj, kush si ha, ti ma ingoj, po këto janë. Ka të vranë nga palë Amerikane, unë lezova diku po nuk më intereso shumë se sa të vranë mund t'jenë nga palë Amerikane. Po mirë që të jetojmë t'japin në i lajmë t'jetojmë. Po mirë në vje keq. Jo më jo, thjesht për shifrën më burë. Po për shifrë fare më aska, atë është një blokim i e zakonshëm më. Po pra ka një blokim informacioni. Ajo që po thoja është shumë e thjesht. Pra është momenti që e gjithë botat kaloj në një kratë, kaloj nën, le të themi, si pas trurit Trumpit, kaloj nën perandorinë amerikane. Që Trumpi ka komplet gabim, sepse plani i zionistëve është që do kalojmë të gjithë nën
ato të... Izraelin e madh. Në Izraelin e madh, se Izraeli është vetëm një hob. Është vetëm një hob, nuk është se do rinë aty, do vinë aty e do mblidhen gjithë aty. Se kjo s'kuptohet. E ke shkruajtur në Tora nëse keni keq kuptim. Ky është hob. Ky është për shembull aqkëm për pushime aty ose është aqkëm falemi aty. Hajde fillojmë bëjmë gallat me këta të tjerë. Ne. Kjo është sepse bëhet fjalë që ata kanë të drejtën mos ma trajto kështu. Është trajtimi më normal i të tërë kësaj rrëmuje, të vogël. Kështu që nëse se do, nuk ta trajtoj shoku, po nëse e do, ta trajtoj. Dhe trajtimi është shumë i thjeshtë që mos e shkruaj për Hoxhë ti. Jo, në Iran, ti di si jam unë me Hoxhët e me pritërinë me gjitha. Le mos më fut në gjinov, se është dhe mu i mirë, si s'ton. Por jemi pra bota i ka heq komplet çdo lloj maske. Natyrisht nëse perandoritë e tjera për shumë po marrin perandorinë romake. Nëse në perandorinë romake ku shkote Roma lulëzote vendi? Po, shkote qytetrim. Vërtet shkonte qytetrim. Po, edhe sot e kësaj dite bavarezët që kanë qenë në pushtetin romak thonë që ne jemi më të përparuar sa dhëmë se prusianët, saksonët e tjera. Bravo. Dhe shkote edhe mirëqenia, njëkohësisht shkote edhe mirëqenia. Ne jemi në pozicionin më të keq që ka pas ndonjëherë njerëzimi. Pra, ke krau që ne duam të fitojmë dhe që do fitojmë. Do fitojmë, se s'bo. Ne të dy, edhe qash shef t'i vërdal, që s'bëjmë për sklevën, ne e hongërëm. Ne e am parët, ne fitusit. Ata tjerët do vazhdojnë të jetojnë mirë. Por, pa arrit ajo dita e sklavit, prapë në si që shofim, do më thënë nuk është se këto sollën kulturë, për shembull. Pa e marrim, sollën kulturë. Kultura, e di çfarë është kultura, është ajo çfarë i bën njerëzit të bashkohen me një tjetrin. Kjo është fjala kulturë në fakt. Që çfarë i bën të bashkohen? Për shembull, unë apo muzika të bashkohemi, unë apo arti të bashkohemi, unë apo familja të bashkohemi, unë apo shoqëria të bashkohemi. Si një vend, një komunitet socialist, siç janë zionistët, se zionistët janë socialistë. Po. Po të futesh brenda atyre, është socializmi më perfekt në fakt. Po e kam vetëm për vete. Po patjetër vetëm për vete. Me një ndryshim të vogël që është ky ndryshimi që ne kemi të drejtën ta bëjmë këtë dhe vërtet e kanë të drejtën, po flas me societetin më të madh që vërtet e kanë të drejtën ta bëjmë këtë, përderisa e tërë inteligjenca perëndimore është zero me gjufk dhe nuk kupton se ku po shko, atëherë këta e kanë të drejtën. Sepse në këtë luftë këta fituan. Është e drejtë atyre, unë i heq kapelen. Do më ja them qyteshi përpara se të më morin. Por, po të futesh brenda mënyrës së organizimit është mënyra më perfekte për njerëzim, për një civilizim. Pra, çfarë ndodh? Ti edukohesh me ato të fesë, me rregullat e fesë, nuk gënjen, nuk i bën keq atij, të kuptojmë, brenda fesë. Brenda grupit tyre. Vetëm brenda fesë, do ta ndihmosh me sa ke mundësi, po brenda fesë. Pra, nuk mund të kesh një dëshirë aty ose një ide, biles ta japin dhe idenë edhe nëse s'ke, që të arrish të bësh një biznes. Ky është një socializëm. Ne që themi se ne perëndimon për shumë ku jemi, që ta kuptojmë se ku jemi. Ne socializmin, këta si quhen këta? Radikalët, socializmin thotë na e sollën hebrejtë. Na kanë bërë këtë keqe. Mirë thonë se e majnë për vete, vazhdoni ju, se ne ja u sollëm në fakt. E këtë qarë? Edhe e majnë ato, vazhdojnë. Këtë
Të në solën e brejt, mirë, thonë se majmë, vazhdo, s'ka problem. Edhe nena, Kuthra Qameti. Nuk bëjmë. Ata e kanë drejtjen e nuk bëjmë. Dakor, thuj që bëjmë. Jo. Më thuj që bëjmë. Okej, dakor. Dakor, nuk jesh shumë pesimist. Jo, unë jam realist. Kurse krau tjetër, ka një ide të çmendur, po të shikosh aty për klasën kultura, ka një ide që, se po të shofësh, sidomos kohët e fundit, kush po sulmohet, janë vende që kanë një farë digniteti, vende që thonë hajtë bëjmë marrëveshje. Po nuk mund bësh marrëveshje me mu, do t'i morë unë. Marrëveshja është, unë t'i morë, e t'i frysyt. Kjo është e vetë me marrëveshje për kërkohet tani. Kushto që flet ndryshe, ose i ka hik troni dhe nuk ka faj, se du t'jesh shumë i fort t'i mazhëjsh në mrena, ose po gënje me shpresë që të shpëtojnë ata. Po nuk të shpëtojnë, po si e për sklap. Ka vdega e punë. Pra, marim Venezuelën, Irani tani, dhe bin Kubës, qa rreziku ka Kuba? Për kë? Për shembull. Të vendosin demokraci. Po pra, jo, nuk thonë ato demokraci. Këte e kanë po heqë jo, ato. Trumpi e ka harruar këtë fjalë. Po e hoqën pra tash, mos na e fut prapë se e lam. Në animoj Trumpi me heqë atë fjalë. Shumë dim ma. Po ai i thesarit ishte, i tregtis ishte akoma, i saktë ai. Se kishte harruar Trumpi, tha kanë dalumin, kanë debat, kanë lëndrusore. Për çfarë duhet miku? Po pra po. Për çfarë duhet shoh? Kam listë. I kishin ardhur i vdet në banjo aty dhe po është shumë e drejtë. Jo, edhe ty të ndihmoj në fakt se u trashët duke thënë për jo kolonial, jo kolonializëm. Gjithë thonë çaflet. Komunist, thoshin e një ikë komunist. Tash ti tha Trumpi, çfarë komunisti tha, është ky që ka shoku im. Po. Dgjoj. Atëhere, ti me sa shof nuk do të merresh me zhvillimet në terren. Jo, me zhvillimet në terren tani është, si mund të them, diçka mund të them. Është lajm i ditës që harrohet, ndoshta. Jo, diçka mund të them për zhvillim në terren. Mund të them që ajo core, ajo bërtham, do luftoj deri në fund. Për çfarë ata besojnë. Dhe si që thash, nuk është lufta më e vështirë që ka panë ndonjëherë me sinqeritet. Do më thënë janë nga të lufta si puna Stalingradit. Kjo është çfarë po ndodh në Irak. Dhe unë jam i bindur që dhe këto të heshturit si Rusia dhe Kina, pavarësisht mënyrës se si nuk i binda ullëve që jemi me ty ose që po të ndihmojmë, besoj se do përshkallëzohet. Unë mendoj logjikisht që kjo do përshkallëzohet në mënyrë të tillë që aty ose nuk do ketë më perandori amerikane, ose perandoria amerikane do rridhë pak që të bëhet perandoria indiane pastaj. Por që ideja ime është që ashtu kështu perandoria amerikane besoj se këtu ka fundin, tek ky vend. Dhe nëse fiton, dhe nëse humb. Dhe kjo nuk është sipas me, të kuptoni, nuk jam aq i zgjuar me pa gjërat ashtu. Kjo është sipas tërë opinionistëve dhe si më të them, shikoj, me që përmendë opinionistët se ka një, nëse ti flet një luftë kundër diktaturës, ajatollahëve, kriminalëve, vrasjes në njërin tjetrin, janë rregull. Nëse përpiqesh të vësh një çik truri në punë, edhe shohësh që ore të thosh një minutë se këta vërtet janë, e ke parasysh janë hoxhallar, po kanë dy gjëra, për shembull, ky që e vran kishte ndaluar me fatva bombën bërthamore. Po. Kanë universitetet jotësia, kanë një inteligjencë të shkolluar në universitetet mira. Kur pash dy koncerte këngëtarësh që ishin njësoj si ne, edhe salla.
Po jo, salla arrin të ullur në karrigët pak, nuk çmendej të ashtu, po me këngë shumë bukura. Patjetër. Në këtë moment ty do thonë që ka gjendë të Iranit. Po kjo ndodhi edhe kur plasi lufta në Rusi dhe famë për shembull që shiko se nuk ka përqen kështu, nuk do përmbyset Putini nga protestat popullore se është një civilizim tjetër dhe një fotografi tjetër në atë krah. Mirë, po në qoftë se ti e thua këtu se mos në vendet vogla si Shqipëria ti dhe ndonjëherë në fyt domethënë. Po është e thjeshtë tani, që ndoshta ta zbërthejmë dhe pak që ta kuptojmë. Ne shqiptarët, po marrim në shqiptarët, nëse sot bjen Irani, nesër bje Rusia dhe pas nesër pak rëndësi ka më. Po flasim nga këndvështrimi jonë. Nëse sot bjen Irani, nesër bje Rusia, pas nesër Kina, nuk e di se për Kubën s'bese kemi ne problem të bi rrugës. Sa do përmirësohet jeta jonë, sa më pak taksa do pagujmë, sa më të pasur do bëjmë. Të gjithë sa më shumë. Kur ai Iraku vetëm u rrit nafta, nuk na ul. Atëre pak a shumë kjo do jetë prap. Pra e kupton siç është Shqipëria, Europa më keq akoma. Se nuk e ndjejmë kështu se e vërteta është që para se mi ra Iraku, lufta e Gjirit, nafta ishte me 1100 më menu. Ra Iraku thamë, do plasin nafta tash, jo më u monopolizuan burimet. Shko 1500. Këtë bësh me ca njerëz, këtë bësh me një grup të madh njerëzish që janë të bindur që ti nuk merito si gjë. Janë rrit me menimin që ti s'merito si gjë. Kështu që ti ndaç hypin, ndaç ma e përdore. Kjo është. Dhe nuk e kam fjalën vetëm ke grupi, nuk e kam fjalën vetëm ke grupi zionist apo ke grupi tër kjo kupol, se aty mren ka dhe idiot, kupton, më shumë të janë psikopat. Dhe ajrin që ti merr, mendojnë që po do japin ata. Jo po do japin ata, po ta ulimi çik, nëse morën ne lek. Ja 2 valula, rrezik vitin tjetër del që na mbyllim vetëm një brim hunet, kemi një brim hunë dhe gojën, ose gjysmë me kështu. Pra, që ta thjesht të zoj, është kjo. Ra Iraku, s'ra Iraku, ne më shumë familje nuk do bohen në Shqipëri. Ra Iraku, Irani, ra kjo tjetra Kina me gjithë Rusin, nuk besoj se do bëhen më të lumtur njerëzit e këtij perëndimi, ose kanë një shpresë për një zhvillim, ose të bëhen më të shoqërueshëm. Më psikopat do bëhen akoma. Kurse krau tjetër, po të marrin krau tjetër. Një sekond, ka një diçka, para 100 vjetë Kina jepte 20% të GDP-s botërore. Po. Para 150 vjetëve. Po. E zhytën, e bën vendin më të varfër në botë. Po. Dhe rilindja e Kinës, si fuqi botërore, natyrisht që varfron perëndimin, sepse i ka marrë gjithë teknologjinë. Unë mahnita për shembull në pritjen që i bën mert robot. Është totalisht gabim edhe kjo. Ata ishin e di sa gabim është kjo. E kam gabimun? Jo, është trashmasa dhe nuk e ke se e ke gabimin tënd. Është gabim. Jo, jam duke thënë duke u varfruar Kina, pasurohet perëndimi. Në asnjë mënyrë. Është e pamundur. Se një po kështu ndodhi para 150 vjetësh. Po. Varfruan Kina dhe pasurua perëndimi. Perëndimi u varfrua para 150 vjetësh. U pasurua para 150 vjetësh, po kush pjesë e perëndimit u pasuru? Pra, ke njerëzit po i mund të ishte, se para 150 vjetësh ndodhi, le të themi, ndodhi revolucioni, si quhet, industrial. Pak a shumë kjo ishte. Ajo periudha. Bravo. Pa ajo periudhë ishte që ashtu. Ndodhi revolucion industrial. Nëse futesh në, sepse po ta zbërthes në revolucion industrial, do kuptosh që aty punonin fëmijë nga 10 vjeç, 9 vjeç. Po 30 vdisnin. Patjetër. Te e këtën vetë,
Tha i plak i fjalë të mënçur. Plaku ishte 29 vjeç. 29 vjeç plaku. Dhe janë ca shprehje që ta kuptojnë. Tamam, revolucioni industrial. Sepse mojnë për kot. Revolucioni industrial ka qitë një hangover. Dhimbje koke. E kemi dhimbje koke, po nuk është ashtu në fakt. Hang, do më thëmë u varë. Çfarë ndodhte? Punëtorët nga lodhja ju kishin bo nga i tel. Dhe u vashin ke teli, fleshin aty, për 5 pi, për shumë 10 pi. Pagushin qëran, me u varë, në tel, me flet varë në tel. Dhe dhomat, jo, është të vërtet, ka për jo, më e bukur që qaqës ka goja, e kom blu vetë 1 milion herë dhe më ka çudit. Dhe këtyne i vun edhe i gjotë bukur, këtyre punëtorëve të asaj kohë, punëtorët e leshit, të në sklever, ju vun edhe i diçka shumë bukur, që nëzorën modën që të prendën dhe të shtunën, e tjetën, duhet pish, që t'jesh burë. Që ka ardhe ke ne? Qa burë jeti që s'pi. Pra, kush pite më shumë, ishte më burë. Edhe nëzorën se këshu, edhe këta, si që meshin rogën, e leshin me janë. E leshin ka ajo, edhe ishte ke teli, pëse u vashin teli. Dhe dhomat, sepse janë dokumentarë, këta dhomat, ishin se më të mëni 100 vetë me i dhomat, dhe fleshin këshu palum me njëni tjetër. Kishin i banjo, nuk e di se qarë. Morri aty. Pa letër, pa gjosh, gishin dorë. Po nëse anglezët asë ashtu. Nese, po ky ishte dhe vetë revolucioni industrial, pavarësisht se solli zhvillim, po vetë revolucioni se çfarë ishte ke ata. Ajo pse të kundërshtova, domethënë një farë mas ose dua të korrigjoj, ndoshta edhe unë kam gabim, është kjo që Kina në fakt, ose dhe Amerika, për zhvillimin që solli, për shumë solli kompjuterat, solli teknologji këtu, solli, nuk na bëri më të varfër ne, ose nuk e bëri më të varfër Kinën. Dhe ajo e bashkëpunimit, në fakt të bo më të pasus, i bo gjithë më të pasus, sepse krijohet ideja për shumë, që në qofë se marim një super i pasus që ka shpi kompjuter. Ka bilion, atëhet ka mor lekët tuaj, jo s'ka mor lekët, ai ka lekët e veta. Ty të ka dhonë një kompjuter ku ti mund të krijosh para. Siç ne kemi programe një të kemi pikësh nga këta bilionerë. Por në momentin kur të krijohet supermacia racore, ose psikopatia të thu, pse të marri kinezi, do t'i marrë vetëm unë. Vetëm këtë grupë, në këtë moment, shpërbëhet e tërë bota. Sepse Amerika ishte, se më thëmë, vend parë kur i dha një dorë Kinës. Qa do më thonë i dha i dorë Kinës? Sepse edhe kjo dora është që këshu, që u boj liberalizmi famshëm. Liberalizmi famshëm, që i gjoja kundërshtojnë tani, nuk ishte liberalizm sepse ka thënë, ata bëjmë qikë botën më të mirë. Jo, bësh fjalë se Kina i prodhoti gjonat me nga 1 pi edhe këta i shiqin nga 100 pound, ose 100 euro, ose 100 dolar. Tu ishte, nuk ishte... Për deri sa që t'i japim tamam, sepse programi jonë e merito që t'i japim tamam, për deri sa Kina qiste 99.9% njerëz stafë për punë, dhe Amerike qiste trapin, atere këta njerëz mund në i prodhojnë. Këta njerëz që i kanë shumë interesant edhe në tru, pra prodhoka dhe inxinjer, atere nga vje më lira e ta shezim tej, kjo është paka shumë. Qa ka ndodhë? Me Kinën, nuk ose jërë dhe keq për Kinën, kur pa që a i grupim, pra një grupim tjetër, filloj duke share, duke nda këtë fitim, se po të shofësh investimet që kanë bo në Afrikë ose diku, është ndarje fitimi. është ti fitoj dhe unë, hajde fitojmë bashkë. Win-win. Win-win është se si është ndërtuar njeriu, që nga prejardhja vetë. Pra, dikush bo rrugën, me legët për rrugën, po gjithë fshati kalon atë rrugë. Dikush bo shpinë, po gjithë familja vazhdo jeton atë shtëpi. Pra win-win e kemi pas gjithkohon.
Sepse po t'ishte me këtë lloj forme që pretendojnë sot, po ta thjeshtëzojmë, është unë boj shtëpinë, vdesun, ta morë me vete. Po do ta morë me vete, hudh një dhejtë si për asaj shtëpie. Jo, ne biles gëzimi është që kur bëj shtëpi është që o fëmia im, gruaja ime do e gëzojnë këtë edhe kur të vdesun, ja po millin një 10 pemë. Do një javë para se me vdek, ato pemë s'ke për t'i parë. Kjo është pak a shumë. Okej. Se du me dalë të Irani më bukur, se aty kam e Pikisht, Irani, dhe do dalim fix ke Irani, ishte kjo. E gjithë varfëria që trumbetohet që ka Irani, në fakt është nëpërmjet sanksionave, që i kanë vonë po këta. E di që më boni përshtypje që protesta kishe nisë në pazar, si që nisi në Tunizi në pazar. Po. Dhe ishte, dhe më e bukur është sepse këta dhe krenohen. Dhe prandaj mund ta marrësh informacionin. Pra asnjëherë informacionin unë nuk e kam marrë nga kundërshtarët e X gjëje. E kam marrë nga fituesit, nga ata që jemi ne. Dhe ata që jemi ne thonë, ja dëmtuam ekonominë. I lam të menin celular, sa i shkun celular të bravo, i dëmtum ato si ka para iraniane. Pra këtu po thonë, ne po sabotojmë gjithkohën që të ngrehen këta. I ngrehen këta. Dalin dhe video që këta vrasin, do më thënë fusin vrasës mrena protestës. Pas të pse vrave vrasit. Nuk ka pikën e logjikës, por po t'i heqë sankcionet Iranit, sot e 500 vjet tjera, Irani nuk sulmo asnjë. Hiqë sankcionet janë rregullat. Birës bin naftën, thonë, ta ullim dhe i qikë, se po prodhoja. E tjera. Kurse ne jemi, t'ja morim naftën në Iranit, edhe nga sot e keni 150 atë fuqinë, sepse u rritë fuqinë. Pra, kemi të bëjmë me një psikopati mbar botrore, që me këdo që je, nuk je normal. Kjo është pak a shumë. Sepse i kam një gjuhë dhe këto unë, që jemi Iran, jo mos se jam Iran, unë po flas, ra Iran, nuk jam as me Rusin, ra edhe Rusia, ra dhe Kina. Më thuj nesër, a ulen ato... Jo, kam të shku iPhone 3.000 Atere, a bojnë më shumë fëmija, do i shof më këto zërët që pash para viteve 90 të zërët e fëmijëve në përrug, jo s'ke për t'i pa, më regull, a do kem më dasma, më shumë dasma, jo s'ke për t'i pas, më Gjenazë sa të dush. A do kem mjekësi falës, jo, po do rritet dhe i qi, po qa mutin do kem, po ja do kesh knesin që bje Irani, bje kjo, në regull, bra, këtë knesi pas, kjo është pak a shumë, që ta kuptojmë. Por, ajo që nuk është thonë ndoshta me në tjera, është tu. Dhe jam i bindur për këtë. Aty po luftojnë, është lufta finale e civilizimit botror. Qytetërimë. Okej. Amarildo, Kosova po shkon për herë të tretë në zgjedhje. Domethënë vetëm për një kapriço, sepse ata e kanë ligjin pak a shumë si ne. Në fillim duhet një shumicë absolute, po e them unë, 81 deputet, pastaj kur nuk zgjidhet për 2 raunde, zgjidhet me 61 deputet. Dhe Albini kishte mundësi të... E di që kishte mundësi me bojë që për se boni. Shiko, mua më duket në këtë situatë krize, në Kosovë ka një papërgjegjshmëri të madhe politike, pozita dhe opozita, sepse dhe opozita ka ndalë secili, ai ka 5% kandidat për deputet, thjesht për me prish gjithë ambientin. Dhe Albini ndërkohë e çoi vendin në zgjedhjet parakoshme, nuk zgjedhët presidentit, zgjedhjet parakoshme. Dhe imagjino në këtë situatë ai tjetri as do me atë ditë për ty. Domethënë nuk kam atë situatë që çoi në çlirin e Kosovës, në shkëputjen e Kosovës nga Serbia. Se çlirim nuk mund t'i thuash, kur s'ka sovranitet, nuk je i çliruar, por shkëputjen nga Serbia. Ndoshta ishte një situatë atëherë që bota sa ishte në bollëkesi, për sa kishte rrëzuar komunizmi. Si futemi diskutojmë të asaj, sepse ishte gjithë ideja që Miloševići nuk pranoi, domethënë të shkatërrote fabrikat si shkatërruan. Kjo ishte gjithë ideja që për çfarë patëm fatin
që Kosova të ishte një shtet multietnik. Kështu që ti lejmë të pallavrat e tjera, se po të ishte pse na doshin neve në vitin 91 shkoi Kosova për referendum, Kosova ka pas një jetë që bënte protesta, më kuptoj, si paqësore, si kështu, si ashtu, dhe nuk t'u dha. T'u dha ky gjysmë shteti, çfarë po i themi, t'u dha pikërisht për ca arsye që janë shumë brenda atij ekuacioni. Po ju se ju dha shqiptarëve, sepse dhe vetë Flamuri ka hequr çdo lloj gjëje që ka të bëjë me kombin, për shembull, sepse Flamuri, çfarë është Flamuri? Flamuri, për shembull, në çdo lloj lufte ose diçka, Flamuri është i pari, apo jo? Bini për Flamurin, ato Flamurit e përpara. Dhe kur bite Flamurin tokë që ta merrte armiku, ishte të marr. Armiku e mori Flamurin në Kosovë, nuk ka është Flamur tjetër, po që për Flamur. Na kanë marrë, somo. Na kanë futur këto rricet, jo kosovarët, jo shqiptarët, jo njëri tjetër. Tani, nëse na kanë ngel pak tru ne si perëndim ose si shqiptar, është, për shembull, edhe nëse do isha vërtet kryeminist, është kjo. Thjeshtësojmë pak politikën e gjërat, se shi çapo ndodh në përbot. E di çam pëlqeu, janë dy gjëra. Opozita e Izraelit. Është plotësisht me Netanyahu. Nuk është momenti ta që unë bëj opozitë me ty. Po, vërtet. Edhe opinioni publik, 80% janë për zhdukjen e Palestinës, Gazës. Po jo mos e dun komplet vendin. Po të them, domethënë kjo është opozitë. Nëse do me menu me tru, kjo është opozitë. Opozita e Iranit. Prandaj simpatizon ti. Si? Prandaj simpatizon. Po i ka simpatizu Nietzsche, dhe po të shikosh për shembull Hitlerin në gjithë përkthimin që ka bë, o në fakt ai ka bërë një përkthim nga Tora, nuk është ka shkujt i mut Hitleri. Pall ka qenë. Mos i përmend emrin se do na bllokoj. Jo me Musteqa, më idiot nuk bëhet, pavarësisht se çfarë thon këto. Copy paste ka marr. Vetëm se shtoja të racës. Racën ta gadisim ne, than ato, mas 45-s. Edhe ja ku jemi. E kanë bot cit me Basir. Ta shajmë ne atë muhabet dhe puna racës. Pra, ishte thjesht një përkthim. Por Nietzsche, kur e zbërtheu këtë, dhe zbërtheu në mënyrë kryevepër, nuk e zbërtheu as për t'i sharë, sepse është idiotizëm të shash diçka, një mekanizëm të mrekullueshëm. Vetëm mësime duhet të nxjerrësh, po i shave mutin do i hash. Po. Edhe po i pate inat. Inati si udhulla që kryen. Udhulla pra ma i lehtë do jetë me ta hamë hollaja e tjetër. Gjërnall, qofse do nxjerrësh mësime, atë ti ja vlen të jetosh në këtë civilizim njerëzor. Qofse si ja vlen, s'ka çfarë të bëj lani. Qa do të na bëjnë neve? A kanë faj? Zero faj. Pse? Në një moment të tillë, për shembull qoftë dhe opozita jonë, leje Albinin. Atë pjesë fshatin mund të quaj, sepse as ashtu s'quhet. Është gjunaf, nuk quhet. Qa do ishte, është kjo. Gjithë shqiptar, am lidhemi, bëjmë qeveri, e të bimë rahat, nga gjitha këto qa menimi këti, hajtë ta bëjmë. Si ato oda e burrave. Në qofë se ke tru si kom, së është momenti. Momenti është, a do e bëjmë këtë investimin, a do e bëjmë, a do nimojmë, a do mundohem të ngrejmë biznesin shqiptar, qartë ka nevoj për opozit në gjithë këtë punë. Ku është, ma shpjego, një njeri të ma shpjegoj se për çfarë duhet opozit sot, ose si mund të them ty, kundër mendim. A ke mundësi mu bashku? Dhe gjithë ky bashkim të bëj një qeveri ku të futet meritokracia. Se futet shumë kollaj meritokracia, po kur fut shartu, sharr atje, sepse di çka kam hallin ke Albini. Ke Albini kam hallin se mos se përdorin atë pjesë Kosova, ata shqiptarët mrekullueshëm, ose përdorin si zase, unë i shoh çik më gjatë se sa vetëm që të mund të për një qeveri, ose ajo pjesë e shqiptarëve një tjetër, se të fusin një luftë,
me bërgrisurit e pjesës tjetër, ne bërgrisurit me ata bërgrisurit e Ballkanit. Edhe zihen gjithë bërgrisurit. Jo zihen, po luftojnë. Luftojnë kush të bëj bregët flamur. Si në Sudan, që po zihen dy bregrisur, dhe bota nuk e merr vesh qa ka Sudani Jugut me Sudani në Veriut. As nuk i pjerë njeri, nuk i vjas në anjonit, keq kjo është, edhe ke në po njëta gjohë. Po njëta gjohë më burë. Nëse është mundësia që të mblidhen, si më thënë, të gjithë... Edhe po bëm lëmë, që po u shfarosëm asë njëri s'ka për të halur. Më cerë, më vetëm dëlërësh toka, dhe këte kom halë, mos kujt ja kam vonë synin, o ti themi t'ja ushesi, mos në merini, as t'ja ushesim, jo, se shtyna ne, s'kena problem. Po që luft mos në hapni, se kena kalamoj për të rritë, kena kalamoj e nipa, jo, që e vërtet. Gjunov, në leni inshallah po prodhem në esklavë që ju duhet. Shiko, me gjithatë, si situatë është e vështirë, nuk në këtë situatë që është bota, do më thënë. Në këtë situatë, tani, e di që menove, edhe sot e menove, në këtë situatë është nej, që të më të nej grukë shushtarak, kjo është, grushteri. Qepe një gojën gjithë, mos hani mund të ma, një të mjë në këto televizionet, edhe neve. Po neve në lejnë t'ju japë në meni po s'deshën të myllë edhe neve, po se besoj se do gjenë me një më të pjekë se kaq. Edhe jemi të tim pak në bimë rahat nga veshën. Ka plas Sherri në parlament. Të bëm përshtypje që çdo seancë kthehet në përplasje fizike. Nuk më bëm përshtypje fare. Cerro fare, nuk e më del nga i herë parlamenti. Ke përsër, kur shof në e gjohë më del nga i pjesë parlamenti. Të betohen për gjohë më të shtrejnë. Po të më, edhe tani për shumë, po të më thusha me i do, një gjohë këtu. Ja ku i ke i milionero, të 15 deputet, 15 ema. Ema mbi ema. 1 milion euro. Unë qajtë ashtë direkt, po si s'jam mësore më plaqin sy. Ato, për mu janë gjithë një loj. Të janë ca aktor të shumtuar të një fasade të shumtuar, të sjellë. Nga jashtë këtu, lozni me këte, vitni vete me këte. Zero. Dhe prandaj thash ke kjo, qofse është momenti geopolitik, nuk po flas shqiptar, geopolitik, që të hecin në një formë shumë të thjeshtë, që unë hajde më lidhemi, ulemi ja. Sa desheti, sa kulla, po 3, 93 tjera boj 6, edhe qepet më apet, i din pension. Nuk më gopa. 8 do 8, shko ziu me zionistët atje. Po do të vrasin o sale, do të vinë ata, do të janë gjitha. Ja gjitha mjep edhe 4 më shumë se të gjitha. Tani do t'i monin, ja thot Amaritu se ulem unë e flas një 2 fjalë, se do ja morin ata që do vinë, do ja morin pa lek fare, ndërtoj do t'i morin gjitha. Po, i dhe mboj, mi, maj, këto edhe hajtë të regullojmë ne gjomën e në venit. Po s'ka folë Sala për shumë, kundër investimeve të Trumpit. Po, kush flet kundër investimeve? Bites ishte e bukur se tha i herë, Odha dhe unë tha, doja t'ja jepja të tha. Sazani, dhe po se morë, nuk e di se qaj toni që... S'kishin ranë Sazani. Që nuk s'koni që, më pa lek fare, mere. Me gjitha da, jo që të bëm përshtypje është një opozit pa ide, fare. Dhe më thunë, ty qatë mbetën të mëndje, nga një seancë parlamentare, është gazi që hynë, ta kejtë gjaketën, qohen këta tjerë, ram, bam, gam, por ti nuk e merë vesh për qa janë zënë. Dhe nuk e merë vesh se qa do të dali nga kjo. Dhe kjo, mua më duke sikur... Ka qenë një Wrestling Federation, ke pandi e pasë? Wrestling Federation? Po. Ajo është. Ndeshjet. Ajo është. Jo boshin sikur ndeshjeshin. Po pra... Unë mush të stadiumi. Gjithë, unë tifoz me salën, se bëja vej me salën, di që ti lëdhe. Unë tifoz me... Gjithë shka ishte një... Kjo është.
Kjo sidomos në Shqipëri, se për shembull të shohësh që asnjë politikan në Shqipëri nuk flet gjysën e të vërtetave. Gjysën. Se gjithë thonë për shembull, le të themi, o Amerikë këshive se ne jena më të mirë se ky korruptum. Jo thot Tedi, Amerika e di që unë më pak i korruptum, pa ne më lemu këtu. Kjo është pak a shumë biseda. Aty. Du kapi spaku, se spakun e ka Amerika, do të kapi ty. Ja e thash gjithë parlamentin. Kaq maroj. Kaq maroj është helm për shqiptarët. Helm. Nuk bo fare. Nuk bo fare. Pse? Sepse dhe vetë deputetët e kanë harru, ose nuk e kanë mësu një tjetëve se kush është qëllimi i tyre. Marido, këtë drejtë, unë dëgjova për konferencën e shtypit të Ministrës Shëndetësisë. Dhe mendoj që shëndetësia është një ndër pikat problematike të Shqipërisë. Unë e njoh këtë personalisht, është një gocë e mirë shkolluar, punon në perëndim, shumë po, duket se e kam parë si një video të saj. Shumë e edukuar dhe va një konferencë shtypi, ajo që më bëri për shtypi është niveli gazetarisë tonë që bëjnë muhabet me ministrën sikur e kanë janë në kafene, mund të bëjnë 20 pyetje një gazetar. Dhe në këtë pikë më pëlqen Trumpi kur fillon e i përzë një nga një. Që rodi, ti e një ignorante, ti e një, i ka lezet ajo punë. Dhe kjo po më bëndë, unë dekada kam që nuk dëgjoj kështu intervista, konferencë shtypi. Ishte konferencë shtypi apo intervista? Konferencë shtypi, ishte konferencë shtypi. Jote, ajo jep të përgjigje, po mirë, po jo, se ti e ke bo edhe kështu, i thot ajtja, dhe se është bërë edhe kështu, se di unë 2 raste që, ore, ministri kur del, nuk del t'i japi përgjigje për 2 raste që ti del, t'i japi për kuadrin e përgjithshëm. Aja me shumë edukati, thoshë një, derisa erdhi një moment, që tha, miru pafshëm, se kohë kuvizuar, do dalim her tjetër, flasim të tja. Do më thënë, ana e medias është lumë. Lumë! Lumi. Ishte një bisedë shumë e bukur që për herën që kaloi. Me Qipën. Me Qipën, po. Do më thënë, ka rënë niveli kulturor i gazetarëve, gazetarët nuk lexojnë, nuk din të shkruajnë shqip pa gabime. Nuk lexojnë. Gazetare që është njona. Ti ja qerë lakrat Edi Ramës. E ke përshë nga këto që të kërrici në bëz, në fakt gazaria nuk është me të kërrici. Jo, është për nëzirë probleme dhe për ta trajtuar për dënë një opinion një ashtu të vetë. E nejse, mbaroj. Dhe, unë besoj të ajo, të bon sensi saj, e morën portalet, nuk qëndroj aso 10 minuta të lajmet kryesore, se zbritën poshtë, se u fut këshu tha Sala, këshu boni Sala, këshu, o qorë, mere kriko këtë lajmë, se unë kisha ngritë problemet, të heqë unë kuristin, kisha ngritë problemet, është problem buxheti, është problem ti kërkon ilazhe, po ilazhe pos pagojnë me 3.000 lekë që pagu kontribut shëndetësor, s'ke si të kesh ilazhe që kushton 4.000 euro. Do të alësh si që le bota që le 20-30% të tardhurët. Po ja thash, bile po bëja biset me njërën, po kjo tha që thonë që të më preket roga ime. Po pa tjetër, roga jote do preket, po kur qosh nënën aty, nuk do thush pse s'ka ilaqe, po do t'i thush zotri se më ke marrë një tretën e rogës, ku është ilaqe. Po nuk e mendojnë kështu. Dhe iku dhe lajmet vazhdonin, tha këshu Sala, bëri këshu Sala, tha këshu Edi, bëri këshu Edi. Ishte një lajmë, kështë një konferencë shtypi Ministre e Arsimit, e cila është një gocë që avlen për atë vëmë, pedagoge, përkthyse, Mira Lakumbaro. Bullizimi në rrjetë kundër saj, ti si e për atë vënd punë, jo po është nardnoka për atë vënd punë. A i ka qenë duket ministrë? Ministrë në shëndetësisë, po ta bënë dhe të Arsimit, se shumë, po i Arsimit kush ka qenë? Nga fundi, shiko, vinin nga ata që e bën abetaren, e bënde simbas qefit shkollës, hoqën tekstet e unifikuara dhe historia doli qorap e bën. Paktën kjo qeveri unifikoi prap tekstet i bën shteti simbas interesat të strategjisë. Po, paktën që ka bëu. Po jo më dy tre gjëra i ka bërë themi drejtën. Jo, janë bëu shumë gjëra, nuk është se shumë, po them çfarë kanë dorë. Po, ne duam. Por asnjëri nuk rrit merr, ajo kishte një konferencë shtypit, kishte folur, kishte për problematikat që ngrihet. Lajmi nuk qëndroi as 10 minuta, zbriti me i herë, se nuk e klikojnë njerëzit. O qera ta, po lejmë Edi Rama, ty Edi Rama të bie vërdall nga mëngjesi deri në darkë. Ty Sali Berisha të bie vërdall nga mëngjesi deri në darkë.
qamër hallin e shëndetësisë ku do shkosh në mos sot nesër, qamër hallin e arsimit ku në mos sot nesër do shkosh ti e do ta ndjesh produktin. Jo më jo. Dhe kjo është defekti mediave. Se për Salën mund kishe një lajm në 3 ditë se s'ka dhe qa thot më qori. Për Ramën mund kishe një lajm në ditë në qoftë. Ore Enver Hoxha kishe pushtetin e ja Allah kur dilte një herë në 5 vjetët. Ja Allah kur dilte një herë në 5 vjetë që thote merrte lajme e drejtorit, të mësuesit, të kanalizimeve. Po se aty e kisha probleme, nuk du me më plas kanali që të më përmbysin. Tani, që në prandaj them këto ndërhyrjet. Ata i dilte një herë në 5 vjetë, o ta ngrinte gjakun, o ta shkëninte. Sepse në Iran, për shembull, u veproi çik më kështu. Më falë ata se ta mbyll. Ora me Zogu që ishte, nuk ka më fjalime të tjera, nuk e një a 2 fjalime janë. Se nuk dilte më të bënte gam më burr, se mirë se Enver Hoxha pas ka qenë komunist. Pa me Zogu. Një 2 fjalime ka në radio për një jubilet që ai ishte i shpallit pambarësisht, e tjetër dhe nuk ka të tjera se i burr shteti nuk ri 7 orë në televizion. E vërtet, e vërtet. Okej, më fal, vazhdo. Jo, është shumë e drejtë. Ajo që është dëmtuar, prandaj fillova me atë, me Persinë e famshme, që fillon me bomba e gjonat, por kjo është paktën ka më lezet një farë. I qa këto gjona, se ne, problemi ishte që ne në lanë me atë çështjen e shpresës, se rregullohen, po të shikosh, e gjithë media, në fakt, është një kanalizim që na e sollën nga 90-ta, se s'fliqin kështu intelektualet, se pamë që media është kulmi intelektualitetit, do të është ajo që përthe psikologjikisht, që të mund të sociologjin, drejqin, birin, i ka gjitha aty, dhe inxhinierin, i pati për inxhinierin, nuk pysin që jemi di veta im, mor burë, e dik pucari urën, e qatë mua bet. Ose një qesë në rrugë, ma një po këtë po të dhe një të merë, i vërtet, ose njoni që ka i librari nga mrapa, edhe thot po flas për urën, po nuk flet do të për urën në shoku, leat e gjithë, i ka shumë qizme tu. Dy inxhinier urash, të cilët nuk janë fare me qeveri, njëri ka mbiemrin Nazarko, tjetër ishte i tjetër, e thanë që është një sabotim kjo që kanë bërë, nuk është e qëllimshme. Por e kanë bërë. Po të lexoj komentet, të vinte, domethënë, dhe kush ishin njerëz, dhe hyra një 2 profile, s'kishin lidhje fare. As me tullën, për lene me urën, nuk ishin. Sulmi i papar kundër 2 njerëzve dhe të 2 nuk janë anti, nuk po them janë demokratë, nuk e dia kanë mbetur ndonjë mesadën, megjithëse kanë mbetur ata, kanë që votojnë. Por janë njerëz të cilët janë antiqeveritar, antisocialist, antirap. Dhe thoshin, kjo që ka ndodhur është një sabotim i pastër, nuk ka lidhje me pakujdesin, me gabime në projekt, me një dhe unë besoj që është, sepse korridori 8 është një thik në Gryk Greqisë. Do të thënë gjithë investimin që ka hedhur ajo Odos Egnatia për të krijuar një paralele për të nxjerrë ne jashtë loje që mbaron në Igumenic, atyre ju del jashtë përdorimit. Është pikërisht ajo rrugë që i futi në krizën e 2008-s, se hodhën lek pafund ata aty. Dhe ja ku ne po bëjmë korridorin e 8 që kalon në Maqedoni, arrin në Burgas, Bullgarisë dhe Greqia mbetet xhem. Dhe është megjithatë sabotim, unë e besoj që është sabotim. Madje aty duhet më fut në burg, ca veta se s'është më pushkatimi. Po të fut në burg ca veta, ishin pikërisht këto, dhe këtë fol edhe me Çipën e që kaloi. Nëse del konkluzioni nga inxhinier, ke mundësi të ndërtosh dhe pyetjen qeverisë, sepse që të dëgjosh inxhinierin nuk do të thotë ti jesh me qeverinë. Do të thotë pikërisht mosh informacionin, sa i thotë 1 dhe 1 bëjnë 2, se është inxhinieria ajo, nuk është nuk o prallë, që mund të kthesh në këshu, në ashtu. Dhe në këtë moment, ti ke mundësi të vesh njerëz para përgjithësi. Qoftë kjo me rrëzu një qeveri, qoftë kjo me fut ca njerëz në burg, qoftë kjo... Ore me një qeverisë ku i kisha sytë që të sabotuan. Po del skema se në qoftë se ma men ato prokuror për para,
që quheshin diktatorë, pse sa ato të filloshin të pyetsin, këta ka dalë. Pse se ke buksh, pse se ke fut kaq thellë të betonin? Jo, ata menin inxhinierë që bëte ekspertizën. Po patjetër. Po ai që flisë pastaj sepse prandaj po thënë inxhinierët atë çon deri aty. Edhe ai filloi pastaj, ore, po të betonim se pemor e birë. Pse gërmove? Po nona si quhet mësane. Jo, për shembull, mund të ato firma dhe thotë pse gërmove këtu? Jo, po kisha lek, kush ta dha lejen? Hajde edhe çik ti lejes. Dhe çapo konkluzioni është ky që nëse ti ke një ide të qartë se çka ka ndodhur aty, ose dy ide, njëri thot sabotim, tjetri thot nuk është ngul mirë kjo këtu, atëre ke vetëm dy pyetje për të drejtuar qeverisë. Dhe në këto dy pyetje, njëri do bimën, do dali ai fajtori, po kur ti fillo vje 60 miliona aty sa i vodhi atje se dilte i tjetër, i qaros, se është gërmu aty poshtë me eskavator, se e di unë, po lene më gjagjate, lene më eskavatorin e rahat, letë një gjëmë inxinjerin. Ti e inxinjeri, jo jam gjuhtar. Po jo s'jam, se unë flasë edhe për mjekësim, flasë edhe për kujti unë zë qarë. Imaginon të shi, pavarësisht ides që kam unë për urat e për qënë, të fillet flasë për urat, për më rafin ato njës të familjes, kaq budalje, qëto. Ose të pak në kishe bëj urë. Po, ti s'ke regullu derë. Të të kishe ndru poshin Po, me kishe ndru poshin, pa të dritë korandi. Prandaj është kjo zhurmë, dhe më e bukra është që duket pak të mu më ka qëllu, do më ka dhënë atë idenë që është e qëllimshme, Po, në Shqipëri është e sepse nëse rregullohet fjala, nëse arrit kuptosh qëllimin, çdo gjë rregullohet, nuk ka pas gjë që s'ka rregulluar njerëzimi. Që ose e ke vure në histori, për shembull Napoleoni, la vetëm një gazet, Monitor, pushtoi botën. Se si lati tartonin trut një leti. Napoleoni ka një gjë akoma më të bukur. I kështë fut në Rrjesht edhe kështë fut ata general në Rrjesht. Dhe për ju shpjegote se çfarë do ndodhet në asë. Napoleoni po ja shpjegote këti, general. Po, po ju shpjegote të më planin. E planin e luftës. Dhe ishte njoni në gazetar. Nga këta general që qëlloj me gol. lapë mëndë, jo po si kur ta bëjmë këshu. Një gjoj, i thamë. Alfonso, po i thamë unë. Një gjoj Alfonso, i thamë. Zoti tha, të ka thonë vetëm një gjë, të ka buj kokë më të gjatë se unë. Unë ta pres dhe atë dhe bëhemi barabarë. Që që mos lapë shumë. Okej. Neve lapëm, goxha. Kështu që po mbyllim. Pa mbyllim. Natën. Natën.